Zbuloni 50 ushqimet më të këqija në botë. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Në këtë listë ushqimesh më të këqija u përkasin shumë vendeve të ndryshme, edhe pse disa ushqime janë tradicionale, kjo nuk do të thotë që u pëlqejnë vendasve apo të huajve. Kështu që Testat Las bëri një listë dhe vuri në votim për lexuesit e tij me 100 ushqimet më të këqija nga gjithë bota. Më pas ato më të votuarat u klasifikuan si më të këqijat në botë. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.